Vaji Ulliri do të duhej që të klasifikohej me risk të lartë dhe inspektimet duhet të ishin më të shpeshta për gjatë këtij viti. Kështu deklaron ekspertja e ushqimit Ana Vuksani, nisur nga fakti që në muajin dhjetor nga kontrollet rezultoi me nivele të larta të pesticideve. Janë vetëm 94 subjekte që do të inspektohen nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Një gjë e tillë përcaktohet edhe në udhëzimin e Ministrisë së Bujqësisë publikuar disa ditë më parë në fletoren zyrtare. Problemi që ka ky plan, nuk janë parashikuar fare analiza për mbetjen e pesticideve të vajit të ullirit. Pra, edhe pse të gjitha analizat që more vjet dolën me shumë probleme, si vjet nuk është parashikuar fare. Pra, nuk kemi më probleme me cilësin, tani kemi probleme me sigurin. Nga studio emisionit të Box to Box, Vuksani tha se nuk ka të dhëna as mbi çbaza është bërë klasifikimi sa i takon nivelit të riskut, duke shprehur nevojën që për produktet të caktuara, të cilat paraqesin risk të lartë dhe janë identifikuar si të tilla, të ushtrohen më tepër inspektime dhe analiza. Frekuenca e kontrolleve nuk i përshtatet, pra nuk është në bazë të një vlerësimi të riskut të mirëfillt. Unë shikoj këtu fruta perime, është bërë një analizë dhe këtu nuk e di vlerësimi i riskut. Mbi çfarë kriteresh është bërë, sepse është për shembull brokoli, por nuk është lule lakra, është mandarina, por nuk është portokalli. Nuk janë fare as preshi, as qeptenjoma që janë sezonale që ne i prekim, pra mungojnë një pjesë e madhe produktesh. Janë mbi 23.000 operatorë të biznesit ushqimor që do të kontrollohen për gjatë këtij viti. Kontrollet do të kryhen për prodhimin primar, për punimin dhe shpërndarjen. Referuar dokumentit zyrtar, janë 1635 operatorë të cilët janë klasifikuar me risk të lartë, 8915 me risk të mesëm dhe 13273 me risk të ulët. Mbi bazën e këtij kategorizimi është përcaktuar dhe frekuenca kontrolleve që varion nga një herë në harkun e 18 muajve deri në 3 herë për gjatë një viti.